Besën, Come si dice letto? Tualeti, banjo, Letto, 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 letto. Letro, Po jo mër burr, kush fle? Kreveti, Kjo po lyp, kjo po lyp shtrat me kon Në ka me flejt. kreveti merr një burri ca carapu kreveti ime, po nuk më intereson. Ta ka nxunë krevetin, a? Po, mi ha rubato. Ta ka zurë, a? He stole my bed, but I don't care. I just want to sleep. It's not problem for me. Ua, po pse kështu do thartoj trut me këta unë? Ne mezi kuptojmë një me tjetrin na dialekti që kemi. Geg, tos, toske, geg, mezi kuptohemi. E imagjino tash ti anglisht, rumanisht, italisht. Dhe, letto, letrën, ajo letto ky letron, letrën. Ajo letto ky krevetin a krevatin. Po pse kështu do shtyun tash me këtare? Këtu e 3 muaj 100 ditë me këtare. Ha? Ne mezi merremi vesh shqip, në shtëpi jemi, në shtëpi jemi, e nuk merremi vesh. Se që do ham për dark. E jo më të tash të marrësh vesh kalifën këtu, këtë bion këtu, ja, të modelin online. E jo të marrësh vesh tash që flet kjo. Unë mezi merrem vesh që do vendos të ham për dark në shtëpi. Si unë këtë probleme kanë gjithë familjet, se e di jam shumë i sigurt. Që sherr se ç'a do ham për dark, e imagjino tash me atë të merrësh, të kuptosh atë nga flet ajo shqip, shqip shatra patra. Oj, oj. Hajde, hajde.